Mes ditën e së njëjtës në stadiumin Elbasan Arena do të zhvillohet ndeshja finale e kampionatit kombëtar të 19 vjeçareve, ajo në mes Vllaznisë dhe Partizanit, fakti që luhet në një nga stadiumet më të mira të vendit dhe do të transmetohet edhe nga televizioni publik, tregon më së miri për rëndësinë që Federata Shqiptare e Futbollit është duke i treguar dhe këtyre kampionateve. Finalja e kampionatit të kësaj grup moshe, për më tepër që ka vënë përballë njëra tjetrës dy prej ekipeve më të mira të vendit, të cilët pritet të dhurojnë një ndeshje shumë interesante, ato në fakt janë shërë dy javë më parë në ndeshjen e fundit të fazës së dytë të kampionatit, kur Vllaznia fitoi brenda në Tiranë me rezultatin 3-1 dhe u shpall kampion e grupit A. Megjithatë, nesër do të jetë histori tjetër, sepse finalja mbetet finale. Skuadra shkodrane është përgatitur për ta kaluar me sukses këtë sfidë. Përbërja e saj në këtë takim do të jetë plot, pasi me pjesën tjetër të futbollistëve janë bashkuar edhe dy mbrojtësit, Miloti dhe Rahova, të cilët deri të shtunën kanë qenë si përforcim me ekipin e parë të Vllaznisë për ndeshjen me Tiranën. Po ashtu, me të është bashkuar dhe mbrojtësi Isufi, i cili ka qenë pjesë e kombëtares U19 në turneun që ajo zhvilloi në Itali ditët e fundit, ku ai ka qenë titullar në fushë në të 6 ndeshjet që ka zhvilluar dhe ka bërë një paraqitje të mirë në Elbasan Arena. Të njëjtën pritet të jenë të gjithë drejtuesit e klubit, por edhe tifozët, të cilët do përkrahen futbollistët të rinj drejt arritjes së objektivit të tyre për të shpallur kampion të këtij sezoni. Ata kanë treguar se meritojnë këtë gjë, nisur nga ecuria që kanë patur megjithatë finala mbetet finale dhe duhet bërë shumë kujdes. Trajnerët Elvin Beçiri dhe Albert Kaçi kanë punuar shumë me lojtarët gjatë këtyre ditëve dhe tashmë pritet vetëm suksesi.